Ndërsa akoma nuk ka një emër për bashkinë e Shkodrës, Partia Demokratike duket se ka përcaktuar dy kandidat për dy bashkitë e qarkut të Shkodrës, nga 5 që janë gjithsej pas ndarjes së re territoriale të vendit. Mësohet se Nomal Siremadhe do të kandidojnë për Partinë Demokratike Anton Kokaj. Kokaj është jo vetëm një biznesmen i njohur, por edhe një nga emrat më të njohur të demokratëve Nomal Siremadhe. Anton Kokaj ka arritur deri në finalen e garës për kryetar të degës së PD-s Nomal Siremadhe, përballë kryetarit aktual Pierin Spathari. Kokaj në këtë garë do të përballet me kandidatin e Sumajtës i mbështetur nga deputeti Paulin Sterkaj, Tonin Marina, emri i cilit tashmë është thuajse zyrtarizuar. Një tjetër emër që duket se ka marrë viston për të kandiduar në emër të PD-s për bashkinë e Vaudesit është Zef Hila. Hila është aktualisht kryetari i komunës Bushat, ndërsa thuhej se do të kandidonte me siglën e LSI-s nëse nuk do ta kandidonte PD-ja. Gjithsesi, burime të besueshme thonë se Hila do të ketë mbështetjen e këtij subjekti politik, i cili është rreshtuar majtas në formën e kthimit të borxhit që LSI ka për votat e marra në komunën Bushat. Gjithsesi, akoma nuk ka një konfirmim final për kandidimin, pasi këtë bashkië synon dhe PD-ja janë dokës me kandidatin Pietër Leshi. Edhe nëse do të spostohet nga ky kandidim, Hila mund të dalë si i pavarur, por me mbështetjen e një pjesë të PD-s dhe të LSI-s, skem që i e ka përdorur edhe në zgjedhjet e vitit 2007.